Nga hetimet e krye rezultoi se tërmeti ishte në fatkeqësi natyrore, por plotësisht i parashikueshëm. Në 7 objektet në të cilat pati viktima rezultoi se ato ndërtime kishin probleme jo vetëm në cilësinë e materialeve të ndërtimit, hekurit dhe betonit, por edhe në drejtim të zbatimit të rregullave, të normave dhe standardeve në fushën e ndërtimeve, si dhe për shkak të kryes së ndërtimeve dhe shtesave pa lejen e organeve kompetente. Po kështu rezultoi se këto pasoja kanë ardhur dhe si shkak i kryerjes në kundërshtim me ligjin apo moskryerjes së detyrës nga inxhinier zbatues, mbikëqyrës dhe kolaudator të këtyre ndërtimeve, por dhe nga nëpunësit shtetëror dhe publik të ngarkuar me kontrollin dhe mbikëqyrjen e tyre. Shprehim vendosmërinë e prokurisë pranë gjykatës së shkallës së parë Durrës për zbatimin me korrektësi të ligjit dhe vënien para përgjegjësisë penale të gjithë atyre shtetasve nëpunësve shtetëror, të cilët veprojnë në kundërshtim me legjislacionin në fuqi në fushën e ndërtimeve, duke shkaktuar pasoja të rënda në jetën dhe pasurinë e qytetarëve të Durrësit.